glisten off my body. Picture me an Indian princess, diamond necklace from the house of Cartier. Picture us laying on silk sheets. Dy opinionistet tona me të cilat ti shpesh ke patur edhe shkëmbim komplimentash, por edhe ndonjë debat të këtu Oh. pa kënaqësi. Ti dëgjojmë Oltën dhe Leonorën Që ka se dobësuar çfarë Alba. kanë thënë për ty sonte. Leonora, Leonorën po e shoh pak më serioze. ose mbase më të mendueshme. Isha duke menduar çfarë të të pyes, o Alba, çfarë të të pyes. Dini tha se si ka qenë në rrugëtimi yt jashtë. Unë nuk po të pyes për ato që po të pyesin publiku, por thjesht ë, uroj ë, për rrugëtimin tënd jashtë shtëpisë. Vërtet në shtëpi ke Leonora sjellë kishte shumë aq pyetje ti bësh ndryshe. Albës vallai. Uroj Po, që Nuk kam çfarë të të pyes. Ke, a je me nga limin? pashat A kontinuitet a u mbulove? atë Ke gjithë këto rrugëtim tënd pyetjet, dhe tani pse juan bën kështu si agresivitet që indiferente të gjëra jeri si ke te treguar. preki. Dhe kaq. Nuk di çfarë të të pyes o Alba, Leonora, nuk vlerësoj di. jashtë mase, je shumë e mirë. Nuk di, kam konsumuar gjithë pyetjet kritike dhe shumë të Mendoj që zgjuara Alba me këto është e banorët e lindur për këtë tjerë. spektakël. Ke takuar njerëzit, çfarë kanë thënë për ty, si e ndjen Oh, ti sa bukur, më dhe pëlqen ka Alba e çfarë ke mbuluar sot. përjetuar këto ditë ose këto javë. Kam pushuar pak, jam qetësuar, edhe realisht e gjithë ngrohtësia, përkrahja dhe dashuria No, sa më kam ka gjetur munguar jashtë. analfabetizmi Pasi kam dalë nga Albës. Bigu, I ndihem shumë faleminderuese të gjithë njerëzve që më kanë falë atë shumë dashuri, sepse është pikërisht dashuria juaj ajo që realisht mua Ajo më që jep shumë realisht? motivim dhe më jep shumë forcë për të vazhduar përpara. Më vjen pak keq për mënyrën se si dola, sepse është e vërtetë që mund ta çoja Se ndoshta je, deri në fund. ta kam Mirë, thënë po unë që ndodhi je. pati si ndodhi, Një por gjë një nuk e gjë çova nga mendoj fillimi që deri në fund. Këtu jemi njohur dhe sërish ka për të vazhduar njohja jonë së bashku në vazhdimësi në projekte të tjera. Nardoka. Mm, bazi. Modelet e fundit nga Nike, Baj mend Adidas, Nike. Baj mend që um, Baz në um, para shumë viteve më kontaktoi për një bashkëpunim. si dhe në Village Village Ferizaj. I morët Nuk e dhurata kuptova kurrë uh, pse nuk u vazhdua ai bashkëpunim. I never get it. As unë vetë nuk isha, I don't know, nuk e di pse nuk vazhdoi. Është një nga bashkëpunimet e mia më weird që kam pasur. Por mora super rroba të bukura. së miri. Të përdridhet. Të përdridhet. Të tundi prapanicin. Të bëj twerk. Unë nuk po e them për um, se mos filloni se di çfarë bën unë madje tund dhe më mirë ta dinim. Kupton shumë vite para Londrimit. Kur Londrimi ishte akoma te barku. Por nuk e kam parë ndonjëherë të këndoj o vlla. Sa do na tregoj tani që ka zënë. Çfarë skenari është ky? Aman i njëjti skenar nga edicioni i kaluar. Dhe është me personazhe më të dështuara. Ç'është kjo bre? Kjo as këndoi, as kërcej, as dëgjohej. Primarja, të dëgjohet. Ta shijosh. Këndimi! Wow! S'ka, kom për shen, kom për shen. Amizë më krejt. Ju dua! Ua, Dini. Ah. Një super performance. Ua. Super performance. Ne patë përjetimin e skenave. Kuptoj.